Tar kryetar, dim që tash nuk po flitë që jemi në fazën e fundit të dialogut. A mund të themi se jemi në këtë fazë të fundit, a mund të themi që mund të kemi një marrëveshje të dëmshme me shtetin tjetër? Unë së pari nuk besoj që në vitin 2018 dhe në vitin 2019 kemi pasur dialog. Ajo çfarë ne kemi pasur janë pazare. Pazare qeveritare e partijake brenda Kosovës dhe pazare territoriale jo transparente me Serbinë, të iniciuara e të udhëhequra nga presidenti i vendit. Pra nuk bëhet fjalë për kurfar dialogu, por veçse për pazare. Së dyti, dialogu që duhet të ngjaj një ditë, duhet të paraprihet nga shqyrtimi dhe vlerësimi i dialogut paraprak 6 vjeçar dhe i 33 marrëveshjeve aty, nga kërkesat tona që duhet t'ja bëjmë Serbisë si shtetë, pra si kuvend dhe qeveri, për shkak sa është borxhliu ynë më i madhë, nga zgjedhjet e reja parlamentare për legitimitet të freskët, dhe më pastaj edhe nga një platformë me parime dhe një ekip negociator me udhëheqje kredibile e strategji përkatëse. Përfundimisht, duhet ta theksojmë që deri më tash kemi parë e kemi pasur veçse pazare jo transparente e kurse si dialog parimor. Kompromisin e dhimbshëm e ka paralajmëruar para gati një viti presidenti i Kosovës, ai është i vetmuar. Është e vërtet që ka një grup rrotull, mirë po humbje e kredibilitetit dhe legitimitetit të ti nuk mund të kompenzohet me këtë grup negociator në krye të së cilit janë ata të cilët po pretendojnë të zëvendësojnë ish ministren pa portofol dhe negociatorën e Kosovës në Bruxelles, zonjën Edita Tahiri. Së pari, duhet theksuar që kjo qeveri është këtë qeverisje. Është vështirë të gjendët në një qeveri tjetër me kaqë shumë skandale e korupcion në Kosovën e pas luftës. Ne kemi kërkuar dërheqin e kryeministrit aktual, i cili prej emërimit të Rikalos, kontratës dëmshme me Kontur Global, pastaj prej ratifikimit të padrejtë të demarkacionit Meha, prej faljes buxhetit të Kosovës në drejtim të Bechtel Enkës dhe Limak Qalikut, është ndruar veçse në një qeveri që paraqet më parë administratën e këtyre korporatave që përna zhvatin dhe një kryeministri i cili realisht e ka vetëm një ministri, kjo është Ministria Infrastrukturës, sepse asfalti është mënyra më e përhapur e vjedhjes. Kjo qeveri duhet të shkoj, besoj që koordinimi opozitar midis LDK-s dhe vetëvendosjes është duke ecur mirë në kuvendin Republikës, dhe ky koordinim duhet të intensifikohet, të avancohet drejt zgjedhjeve të reja parlamentare e i përket burimit të sovranitetit shtetëror, i përket popullit të Kosovës, që të vendosë se kush çka meriton në vendin tonë, përkatësisht se cila do të jetë ajo qeverisje e cila do të na nxjerrë nga kriza, si nga ajo e krimit e korrupsionit, po ashtu edhe nga ajo e papunësisë e mos zhvillimit.